A baba? Mama? O mam, bravo. Urdha, a ka të kush më pyet për Rinën diçka? Pa, tash lene ditëlindjen tane, tash kemi ditëlindjen e Rinës. Ka dikush me pyet diçka mami Rinës edhe babi? Që s'dini diçka për Rinën? A jone? Me çfarë luante Rina kur ishte e vogël? Luante Rina kur ishte e vogël? Rina luante tërë kohë me kukla. Me kukla. Me bandita. Ashtë. Po tash e kemi bë klasën e parë me kukla me sene. Tash është rrit pak Rina, tash Ah, tash rregullohet, tash telefoni, tash a ja ndërpreni telefonin, a e ka bë vetëm për me ja ndërpre telefonin? Ua. Ha Jesa. Çfarë vizaton mor Fina e Kaçë kur ishte e vogël? Madhe, 10 vjeç. Ka qenë bebe. Çfarë sporti pëlqen Rina? Çfarë sporti pëlqen? Notin. Notin. Rina na e përgjigj tash, mami veç tash është rritë edhe jep gjanat tash që i bën të dëmshme ose jo të dëmshme. Çka bën pozitive? Çka bën pozitive Rina, mami? Pozitive, atë negative si dojmë. S'bën negative. Po ti po shumë. Po, sa e kur i tham Rina bën e kërë, bën e atë E dëgjushme. E dëgjushme është, po.